Para disa ditësh, për shkak të zhurmës politike që ka krijuar skema zgjedhore, ka kaluar në heshtje të plot deklarata e kryeprokurorit të Shqipërisë Olsian Çela, bërë në një media, ku ai e përjashtoi veten dhe institucionin nga detyrimi për të kërkuar, urdhëruar e referuar hapje dosjesh penale. Pyetja se pse pas afro një viti në detyrën e kryeprokurorit nuk ka iniciuar hapjen e asnjë dosjeje krimi e korrupsioni VIP, shefi I akuzës Olsian Çela I është përgjigjur: "Kjo nuk është detyra ime dhe e prokurorisë. Krimi I organizuar e korrupsioni në nivel të lartë janë detyrë spakut." Por kryeprokurori kaloi deri në pojime absurde jashtë çdo imagjinate, kur pyetjes kur do fillojnë dëshkimin figurave të larta politike të përfshira në krime e korrupsion, ai ju përgjigj: "Për këtë mos më pyesni mua, por drejtuesin e SPAK Arben Kraja." Dihet se çfarë detyre? Detyrimesh e të drejta është kushtetuese ka prokurori I përgjithshëm, por këto nuk po I zbaton edhe pse në muajin nëntor 2019 plotson një vit në këtë post, kur u emërua Çela u betua në parlament se do zbatonte ligjin, ndërsa para shqiptarëve në media deklaroi se do ta fillonte punën me rihapjen dhe hetimin e dosjeve të peshqve të mëdhenj të politikës e grupeve kriminale. Tani, pas një viti në postin e lartë, kryeprokurori deklaron se hapja e dosjeve dhe referimi për hapjen e tyre nuk është detyrë e tij funksionale dhe as detyrimi I institucionit. Po se çfarë punë bën kryeprokurori Olsian Çela prej një viti në detyrë, ai e deklaroi vetë duke thënë: "Prokurori I përgjithshëm ka të drejtë të kontrollojë vetëm disiplinën në punë dhe çdo shkelje disiplinore të prokurorëve, oficerëve të policisë gjyqësore, ti referoj për mas në ILD." Sipas kësaj deklarate, kryeprokurori Çela po u thot shqiptarëve të mos shpresojnë kot, pasi ky institucion nuk do të rihapet, nuk do të nxjerrë nga stoku asnjë dosje krimi e korrupsioni të peshqve të mëdhenj. Në fakt, shqiptarët shpresuan për drejtësi nga që një ditë pas betimit në parlament, 6 dhjetor 2019, kryeprokurori shkoi në Durrës dhe majgërmadhave ku vran 26 njerëz u betua: "Kam urdhëruar hetimin e kësaj tragjedie, cilido shtetar që është shkaktar, I çfarëdo niveli qoftë, shumë shpejt do çohet para drejtësisë." Por nuk shkoi askush. Madje 2 muaj më parë, dosjet hetimore për lejet dhe betonin e pallateve e vilave që vran 51 njerëz në Tiranë, Durrës, Krujë, Lezh, u mbyllën pa shkaqe e pa autor. Mjafton kaq për të dyshuar se edhe Çela, ashtu si Adriatik Lalla e Arta Marku, është drejtues që e ka kthyer institucionin në landfill, ku asgjëson dosjet e politikanëve dhe të fortëve të lidhur me të anë interesa, sepse ndryshe mund të ndodhas në shtetet e Afrikës që kryeprokurori të deklarojë publikisht se ai dhe institucioni I tij nuk hapin dosje, kur dihet që është institucion akuzash antikrim e jo kompani grumbullimi eksportimi bimësh medicinale apo qendër estetike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.